Ne do ta shoqërojmë edhe pamjet dhe presim që të nisë edhe konferenca e përbashkët për shtyp me Xhamal Gjungshin, i shefi i shtabit përgjithshëm forcave të armatosura. Ndajm sot një bisedë. Mirë se vjen zoti Gjungshi. Kënaqësi që jemi ne. Mirë se ju faleminderit ju. Linj prodhimi e përbashkët e armatimeve. Ishte ky mesazhi më kryesor, të paktën nga kjo vizitë, nga dita e sotme. Çfarë do të thotë zoti Gjungshi, nëse mund na shpjegoni bashk prodhim municionesh mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Ukrainës. Ju si e kuptoni? Përpara se të jap përgjigje kësaj pyetje, rreth parë edhe për publikun, duhet të kemi qartë që gjatë gjithë kësaj periudhe, sepse jemi futur në fazën e pra në vitin e tretë të konfliktit midis Rusisë dhe Ukrainës, dhe sigurisht që gjatë gjithë kësaj periudhe ka patur një konsumim mjaft të madh të municionit të armatimit. Sigurisht dhe të humbis së jetëve njërzore nga të dyja palet, kur ato janë mjaft të mëdha, mjaft të mërshme, veçanisht për Rusin, dhe thoja që janë në shifra, si pas drejtorit të CIA-s, zotit William Burns, janë rreth 315.000 ushtarë rus të vdekur. Por, si pas disa agjensive tjera, kjo numër ndoshta mund tjetë dhe më i madh. Ashtu sikur se ka dhe në fushë luftimit, nga ana e Rusis, janë mbi 2600 tanke të dalë jashtë përdorimit. Domethënë kapacitetet e të dyja vendeve në luftë kolapsohen, po. Dhe ndërkohë ushtria ruse ka bërë thirrje dhe po tërheq dhe po fut në lëvizje, në veprim tankët e viteve para viteve 60, para 60 viteve. Disa prej cilave të modernizuara. Dhe të modernizuara, por që kuptohet që nuk kanë kapacitetet hapësitë tyre të këti armatimi të ri që është sot, për t'ju përballë dhe për t'u ndesh dhe për qenë sa më në konkret dhe qëllimi vetëm është për të fituar të dy palët. Praktikisht, kemi një Ukrainë sot pa municione. Kemi një Ukrainë pa municione, cila si rezultat i mos furnizimit dhe mos mbajtjes premtimit nga anë e Europës, për t'i dhonë Ukrainës rreth 1 milion predha. Tani mos mbajtje premtimi apo kaq kapacitet e ka? Kjo është mos mbajtje premtimi sepse kapacitetet Europa i ka. Dhe do të ketë akoma më shumë kapacitete, sepse shumë shpejt para disa kohësh, vetë kryeministri gjerman Scholz ishte dhe mori pjesë në inaugurimin dhe në linjën e prodhimit të municione për të kapacitetet rreth 1 milion predha në vit vetëm nga kompania Rheinmetall. Gjermanis, u dha mbi 100 miliard euro, vetëm për të rritë kapacitetet dhe për shtu buxhetin e mbrojtjes të Gjermanis. Ndërko, Europa duhet që të kishtë dhanë këtë sasi municioni me qëllim që Ukraina të ishte në gjendje që të përballi me Rusin. Po premtimin e ka 1 milion municione brenda 2024-s, preda 125 mm. 125 mm, deri në fund të marsit është pra të pak të si pas bisedime dhe samiteve të fundi që janë zhvillu, qoftë në Malë, qoftë në se kjo samiti 4 që pa zhvillu atë në Zvicër, pra qoftë samiti në Paris që zhvillu tani shveti të hënën, kjo është i fundi që pa zhvillu atë sot në Tiran, rezulton që dhe ka patur biseda, që kjo sasi municioni të pak të të jepet rreth deri në 5.000 preda deri në fund të marsit. Ka qenë mos furnizimi dhe mos pasje mundësit mjaftushëm të ushtris ukrahinese, e cila u detyru që të le dhe rajon e fund dhe u qysi si triumf i Rusis. Rënja Avdijkës. Po tani, pra, nga premtimi Europës. Dhe në këtë kushte, sigurisht që Europa është nga gjithë kjo situatë po që është kriju, është zgjuar, le të themi, nga gjumi dhe po vjen te ajo që te domosdoshmëria që kanë vende që duhet që secili vend antar i NATO-s të përmbush 2% e GDP-s në drejtim të modernizimit të forcave të armatosura. Por ne nuk po na kërkohet vetëm kjo. Sot do të edhe publiku duhet ta informojmë, ta di që vetëm 18 vende janë që kanë plotësuar 2% të GDP-s. Dhe vendet e para është Amerika, është Greqia, pra vendet e fundit janë Belgjika, janë
është... Ne kemi plotësuar detyrimin tonë për këtë vit. Është Spanja me 1.26% e fundit, që, që rënditë në vendit, pra nga vendit 3. Dhe kalëm pak të kërkesa nga... e Zelenskit sot, dhe... zoti Gjongshi. Kërkesa e Zelenskit është mëse... Sa të kemi kuriozitetin tani? Pikrisht, sepse është pikrisht Zelenskit, është ushtria Ukrainës, është poplu Ukrainës, që e ndjetë të gjithë të peshë dhe këtë domosdoshmëri për të frizu dhe për të patur mundësi që të përballoj agresionin rus. Sot shëro disa pyetje, dhe pyetjet janë edhe nga analistët më të mirë të institutëve më të prestigjioze, si Instituti Brookings dhe të shumë institutet tjera, qoftë në Londër, qoftë në Berlin apo kudo, në Rom, në Paris, ka pyetje shumë të vështira që nuk mund të marrin dhe përgjigje duke qenë të lehta. Ju bëjun disa të thjeshta? Në rasti konkret, a do jetë për shembull Amerika e cila do të krijojë mundësinë që kjo Ukrainë ta antarësohet në NATO në samitin e Washingtonit. Pa shkuar atje, zoti Gjongshi, më ndihni pak edhe në linjë. Zelenski të sot tha, ekipi im ka gati një plan, duhet të gërshetojmë përpjekjet tona. 500 kompani të prodhimit të armëve, pra në fushën e mbrojtjes që operojnë në Ukrainë, duket se nuk mjaftojnë më për të prodhuar municionet që ne na nevojiten për të rezistuar ushtrisë ruse. Pas rënies së Avdiivkës, maj në vitit të shkuar të Bahmutit e tjera me radhë. Duhet të bashkë prodhojmë municione. Këtu hynë lojë, Shqipëri, Serbi, Kosovë, Malizi, Maqedoni, Bosnjë-Hercegovina, ata që sot janë të pranishëm në summit. Por ne ndalemi tek vendi ynë. Çfarë kapacitetesh kemi ne, meqense ne u interesuam edhe pranë Ministrisë së Mbrojtjes dhe përgjigja që erdhi ishte që edhe Shqipëria ka interesin e saj që të ngrej industrinë ushtarake. Pra po zgjojmë një industri që për vite me radhë kemi patur të fjetur. Çfarë kapacitetesh kemi, se ju e njihni shumë mirë. Sigurisht që Shqipëria ka patur kapacitete pra gjatë periudhës deri në çfarë vitesh? Deri po them që këto uzina dhe këto fabrika siç është uzina e mjekësit, uzina e Poliçanit, uzina e Gramshit, e cila ka qenë kryesisht e fokusuar në prodhimin e automatikëve, uzina e mjekësit ka qenë fokusuar kryesisht në prodhimin e pra të produkteve, pra të minave, të lëndës plase, që të nevoje për ushtrin, të minave kundra kompësorisë, minave kundra tanke, ndërsa sot të gjitha këto janë në jashtë, pra nuk ka në, si më thanë, janë në jashtë... Nuk janë armash të rëndësishme... Pra, jo, janë të rëndësishme, por nuk janë në gjendë, janë jashtë funksionit, nuk kanë kapacitet, aktualisht me këto industri, me këto teknologi që kanë sot këto uzina, nuk mundet të prodhojnë. Por, a janë gjendë këto që të vijen në funksionim? Mund të rivëm në jetë? Pa tjetë, dhe propozimi i Zelenskit që ka ardhë, është një propozim që do të thoja shumë i mirë pritur, dhe e shoh me interes që edhe Shqipëria të jetë pjesë e prodhimit, pra në industrinë e prodhimit të municioneve. Vegjël të mëdhej, deri te topobus kanë qenë të importuar dhe kanë qenë të mund qoftë nga Bashkimi Sovjetik, qoftë nga Kina. Ashtu sikurse sot ushtria shqiptare është e pajisur me sisteme të qoftë mund të ardhura nga Amerika apo nga Turqia ose vendadare të NATO-s. E kuptoj, do duhet përshtatemi me teknologjinë se do duhet i vëmë përsëri në punë, por zoti Gjongshi, si jemi në krahasim edhe me vendet tona në rajon, për shembull Serbinë, meqense kam zotin Vučić në këto pamje të drejtë për drejta, ka përfunduar samiti, ka përfunduar edhe foto familjare, me sa duket edhe takimet bilaterale dhe pritet që Rama dhe Zelenski, nuk e dim nëse konferenca e përbashkët për shtyp do të mbahet në ambientet e pallatit të kongreseve apo do zhvendosen në kryeministri. Zoti Vučić kujtojmë që do të vazhdojë të qëndrojë në Tiranë sepse nesër do të jetë i pranishëm bashkë me liderët e tjerë edhe në samitin ku do diskutohet plani i rritjes mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Por duket se ka edhe një prononcim për mediat, nuk e di nëse do të mund ta dëgjojmë apo jam vetëm për mediat serbe që ndoshta e shoqërojnë në këtë vizitë, por duket se është ngritur edhe një lloj mini skene, nëse do ta quajmë kështu, përpara pallatit të kongreseve, ndoshta konferenca do të mbahet aty, gjithsesi ne do të jemi me pamje të drejtë për drejta që regjia do të na i mbajë aty apo ishte vetëm për foto apo jo kjo sken, mbetet për tu parë në vazhdim, ne do të qëndrojmë me pamje të drejtë për drejta, ndërkohë që konferenca mbahet në kryeministri. Kjo është sala ku Zelenski dhe Rama pritet të mbërrin pas pak. Atëherë konferenca do të mbahet në kryeministri. Atje ne do të jemi edhe me Fiorella Beleshin pas pak. Nuk e dim se sa pyetje do të mund t'i adresohen. Zoti Gjongshi, teksa presim.
Shqipëria përball apo në krahasim me vende të tjera, nuk e di se kush ka qenë kampion në Tojnza, nëse mund ta quajmë për prodhimin e armëve, fabrikave, industria e... në rajonin ton. Pra, në industria ushtarake sigurisht që është industri e gjerë, industri e cila ka qenë mjaft e zhvilluar, sigurisht edhe në vendin ton me këto tre fabrika që unë përmenda, por do të thoj kryesisht Serbia, pra ish Jugoslavia, edhe sot vetë Serbia ka uzina të prodhimit të municioneve, të armatimit, të kalibrave të ndryshëm, është edhe vend që i cili eksporton, ka ndihmuar edhe Ukrainën, dhe të thoj që Rusia raport me Shqipërinë është më përpara në këtë drejtim. Nuk është, pra nuk ka diçka. Sigurisht është po tjetër, Serbia, veç kemi dhe Kroacinë, kemi dhe Maqedoninë, kemi dhe Bosnjë-Hercegovinën. Që i kanë patur në funksion deri von, apo vazhdojnë akoma si Serbia. Kemi dhe fabrika në Malezi, që të gjitha këto kanë qenë në kuadrin e ish Jugosavisë. Po. Tani kanë ende si Serbia apo jo? Apo një pjesë? Jo, tani secila Serbia është përgjese dhe sigurisht kërkon që të rrisë kapacitetet e saj dhe të prodhojë sa më shumë, por ndërkohë shtetet e tjera që unë përmenda, pra qoftë Kroacia, qoftë Malezi, qoftë Maqedonia, të cilat janë sot aktualisht dhe vetë anëtare të NATO-s së bashku me Shqipërinë, kanë rritur kapacitetet e tyre dhe po punojnë që të jenë konkurrues, jo vetëm për plotësuar nevojat e tyre, por edhe konkurrues në tregun në botë. Për shembull, në Kroaci kemi edhe prodhimin, edhe fabrikën e prodhimit të pistoletave, të armëve të ndryshme, të cilat edhe ka kontrata me Shtetet Bashkuara të Amerikës apo me vende të tjera, pra jo vetëm që plotëson nevojat e veta, por edhe eksporton. Tani, kur Zelenski kërkon bashkëprodhim municionesh, mund të pyesim se si mund të funksionoj? Shumë e thjeshtë. Pra, e zëm sa uzinat i vum në jetë dhe filluam të prodhojmë të gjitha vëndet e Balkanit. Parat do të mere nga bashkimi Europian për të vënë në jetë dhe për të prodhuar të gjitha shtetet për të dërguar më pas në Ukrainë. Ukraina do bëj porosinë, do prodhojmë, do ja dërgojmë. Si e mendoni ju këtë bashkëpunim? Së pari, Ukraina ka nënshkruar disa marrëveshje bilaterale në kuadrin për në fushën e sigurisë, siç është ajo me Britaninë e Madhe, me Gjermaninë, me Francën, me Kanadën, pra me Italinë. Dhe në këtë kuadër, edhe kjo propozim që vjen sot nga Zelenski, duhet të shoqërohet me njësor procedura shtera për t'i hapë rrugën për të arritë deri në finale, pra në prodhimin e këtyre mjeteve, prodhimin e këtyre municioneve. Kjo është diçka plotësisht e arritur, e rëndësishme është që të ketë vullnet politik. Vullneti politik, përderisa është bërë i propozimi tillë, jenë hapë dhe rrugët. Në rast se gjatë kohës më përpashme, e gjithë këtë industri që ne përmendëm ka qenë në varësi dhe ka qenë në i dorë, ka qenë në dorë të shtetit. Sot kjo është e liberalizuar dhe sot kemi kompani dhe firma private të cilat janë gati që të vinë, që të konkurrojnë, por që duan dhe garanci. Dhe garancit, sigurisht, është shteti ai që i jep. Garancit për kapacitetet produese në këtë rast. Edhe për ato eksportuese dhe për marrëveshjet, sepse ne jemi dhe vendatar i NATO-s. Dhe çdo gjë që bëhet nuk mund të bëhet në kuadër të dëshirës apo të se më pëlqen mua ose si lider që jam. Jo, bëhet kuadër në një kornizë të standardeve që janë vendosur. Ne jemi të gatshëm që ato standarde të respektohen. Dhe kjo është një lajm shumë i mirë për shqiptarët dhe për popullin tonë, sepse në bëjnë sa i hapët jo vetëm thjesht mundësia për të prodhu, por këtu kjo të të shëqerohet edhe me rritin ekonomisë, me rritin e fuqis punëtore, të punësimit dhe çështjet e tjera të cilët ne vujmë për këtë aspekt. E kuptoj. Ndërkohë shohim me pamje të drejtë për drejta edhe ministrat që ishin të pranishëm në samit, të cilët akomodohen për të ndjekur edhe ato konferencën e përbashkët për shtyp që pritet të nisë nga momenti në moment. E gjithë vëmendja në fakt u zhvendos sot në fjalën e Zotit Zelenski tek rajoni i Ballkanit Perëndimor tek mundësia e bashkëpunimit edhe në këtë plan, pra për bashkëprodhimin e municioneve. Për ndërkohë, Zoti Gjunkshi,
edhe rajoni yn vet nuk po përjeton periudhë të qetë, përkundrazi po përjeton muaj të tërë trazirash, paralajmërime, shkërcënim për një bajskë të dytë së pari në veri të Kosovës. Ne kemi folur vazhdimisht për ndikimin dhe influencën ruse përmes Serbisë. Më së pari, ndaj edhe më herët e kemi cilësuar presidentin Vučić, soci të gjendur në këtë samit mes dy zjarreve, Vjosa Osmani dhe Kosovës nga njëra anë dhe Volodymyr Zelenski dhe Ukrainës nga ana tjetër dhe në mes qëndron pa diskutim Rusia dhe influenca e saj. Duket nga njëra anë sikur ne do prodhojmë arme, municione dhe doja dërgojmë Ukrainës, kur nga ana tjetër ekziston rreziku që edhe ne vetë të na duhet, siç kanë thënë edhe ministri i Kosovës i Mbrojtjes, edhe Shqipëria që po vazhdon të modernizohet, hapet edhe bazën ajrore të NATO-s në Kuçov javën e ardhshme. Mos do na duhet që armët të prodhojmë, por edhe të mbajmë për vete, për vetë mbrojtje, siç thot Kosova, siç thot edhe Vučić, për vetë mbrojtje. Se duket sikur gjithë duhet mbrohemi nga njëri tjetri, po se kë kemi armik, nuk e dim. Spari, Sicili duhet që të mendoj në radhë parë për kapacitetet, për rritje kapacitetet kombëtare. Për vetë mbrojtje? Po, për vetë mbrojtje. Radhë parë du të jemi në gjendje që të mbrojmë vetën tonë, pastaj të mendojmë për të tjerët. Dhe kjo është kryesore, pra. Kjo është parim bazë. Dhe ne nuk kemi çfarë, në rastin e si në gjendje që të mbrojmë vetën, nuk kemi, s'kemi kapacitete, atëherë është por nga ky moment dhe tutje është diçka që diskutohet nuk ka vlerë. Pra duhet rreth parë të mendojmë që të rrisë kapacitetet kombëtare. Pra si rriten këta kapacitete? Këto kapacitete rriten sigurisht duke shtu buxhetin e mbrojtjes. Ha. Pra që qeveria duhet siç ka thirrë mendes, nuk i ka pra nuk arrit nivelin maksimal të 2%-shit, është akoma prap më poshtë, afër 2%-shit është. Në raport me vitet tjera ka një rritje, por jo aty ku duhet, siç e kërkon dhe NATO-ja, pra duhet përmend që të rrisim kapacitetet kombëtare. Por po e rrisim edhe standardet, si vend anëtar i NATO-s. Pra bazën e Kuçovës përmenda unë, por edhe diskutimet për bazën detare të Porto Romanos, sigurisht, që përmendi zoti Blinken. Rritja e vetë buxhetit të mbrojtjes do të ndikojë edhe rritje kapacitetet të infrastrukturës që dhe të armatimit. Ku i gjithë kjo armatimi, i gjithë kjo teknik do të jetë më fleksibël, të jetë më e disponueshme, më e manovrueshme dhe më e disponueshme por të qere gashmi për të përgjigjë nevoje që do të ketë që vendi, që do të ketë dhe alianca. Baza, sepse ne sot kemi, pra kemi dhe lajmin e mirë që si Turqia dhe Hungaria i dhanë OK së fundi dhe vendi të 32 të NATO, si që është Suedia. Dhe do të thoje që me futin e Suedis, kapacitetet e NATO-s janë shtu dhe më tepër, sepse janë vetë Suedia posedon disa qindra avion gjujës. Suedia posedon dhe ka 5 ndetëse. Tanke, Suedia ka tanke, ka një teknologji, ka të industrisë të mbrojtjes shumë të zhvilluar. Ushtri dhe rezervist. Dhe, pra është në interesin e NATO-s dhe toni, sigurisht si vendantari NATO-s jemi, që kjo sigurisht të rritet, akoma dhe më shumë. Unë përmenda Kuçovën, përmenda edhe Porto Romano pak më parë, baza e Pasha Limanit të shkërkuar nga NATO e ndoshta mund të shërbejë, por shqyrtohet kërkesa për shërbyer edhe si bazë NATO-s, po ashtu? Kërkesa për bazët e Pasha Limanit ka patur vazhdimisht. Ka pasur, do thoya që para 10-12 vjetësh, pa gjithë periudhën që un kam qenë në drejtim. Por gjithë me gjithë është se sa ne dhe se sa leadershipi politik është në gjendje që të kuptoj dhe të funksionoj që pra që këto asete që janë tonat të rivalizohen dhe të vijnë në funksion të NATO-s. Ka patur kërkesa, zoti Gjungshi, edhe më herët, edhe në kohën kur ju keni qenë shefi shtabit. Patjetër. Edhe për këtë, për të rivitalizuar mishin se juaj, për mëndët industrinë ushtarake në vendin tonë, pra sot e kërkoj Zelenski bashkëprodhim të municioneve. Ka qenë një ide edhe para 10 apo 15 vitesh që patur, i kemi, pse të mos i shfrytëzojmë? Ka patur oferta, ka patur ekipe të vendeve të ndryshme, të cilët kanë ardhur, kanë kërkuar që ta zhvillojnë industrinë mbrojtjes, bile edhe për shembull të ta privatizojnë, qoftë mjekësin, qoftë Gramshin apo Poliçanin. Por që akoma të paktën për periudhën që kam qenë, por edhe për gjatë gjithë kësaj periudhe nuk është gjetur gjuha e përbashkët dhe që të bie të dakordsohet
dhe të arrijet që pra të, kjo teknologji ushtarake të instalohet dhe të jepet mundësia që vetëm Shqipëria, por ata të cilët e kanë afruar këtë ndihmë ose e kanë bërë këtë ofertë, të jenë të gatshëm për ta marrë dhe për ta për të pasur më shumë municion sa armatim dhe për ta eksportuar ose për ta dërguar në vendet e tyre. Sepse koha nuk e kishte të nevojshme dhe të domosdoshme për tani. E thash në fillim, është një zgjim i udesh pushtimi i Rusisë, që Rusia të pushtojë Ukrainën, që Europa të zgjohet dhe të shikojë sepse ne dhe gjithë përpjekjet që bëhen duhet pra po bëjnë që Rusia të mos ta fitojë kurrë këtë luftë. Dhe pyetja është në rast se e fiton Kremlini, çfarë do të thotë? Ky është një kërcënim i ri që real që i vjen Europës. Sepse Putini do të ketë apetit oreks për synuar jo vetëm pushtimin e Kievit, por të dalë më pas edhe te kufive të Ukrainës. Patjetër. Tani sot do kemi në nga ana e Rusisë kemi 17% të territorit të Ukrainës që e ka marrë Rusia. Dhe Rusia sigurisht kërkon që këtë territor që e ka marrë, pra duke filluar nga jugu, po është në Odesa, duke u ngjitur lart Kherson, Tiranë, Zaporizhzhia, në gjithë të, ta ketë pjesë të saj. Por rasti kjo do t'i lejohet Rusisë që ky territor të jetë territori i saj dhe bëhet një marrëveshje që të mbyllet këtu kjo luftë, absolutisht që s'dihet as pak e nuk besoj se do ta pranojë Ukraina. Nuk do të kur nuk e pranon Ukraina, por pra ti ishte për të dorëzuar, do duhet dorëzoj. Nuk duhet që të shkojmë atëherë Luhanskë Donjesk. Atëherë Ukraina që ta marr këtë territor që është pushtuar nga Rusia, duhet patjetër që të mbështetet me kapacitete. Kemi mbështet, kemi në miratimin e mandatit një shkurt të Këshillit të Evropës, pra të Evropës, miratimin të një fondi për 50 miliard dollar për 4 vitet e ardhshme. Kemi situatën akoma të pazgjidhur në Amerikë, Kongres, 60 miliard dollar. Pra, së bashku me ndihmën që dhe për Tajvani, por Tajvani janë 90 miliard dollar. Pra pritet të ka një pra nuk duhet të ketë një skepticizëm. Tu duhet të ketë një, si më thënë, një vendosmëri për të thënë stop Rusisë, për të thënë stop Putinit. Tani është 2024, vit kaq i rëndësishëm sa edhe vet BE-ja thot dhe cilët janë skenaret për fundin e luftës, se duket sikur Putin mbetet me syt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zgjedhjet presidenciale atje, Biden apo Trump me kë do të negocioj. Zelenski thot pas rënies së Avdiivkës se në maj do të rinis kundër ofensivën, edhe pse nga kundër ofensiva më e fundit nuk arriti asgjë dhe tashmë prej kosh është vënë në pozicion vetëm mbrojtës. Tani, nuk besoj se syt janë nga Ballkani Perëndimor dhe prodhimi municioneve që të shkojmë ne në ndihmë se nuk kanë mbetur besën dorë të Shqipërisë, Kosovës. Jo, nuk duhet të apo të Serbisë. U them që nuk duhet të parë. Sepse është Amerika, NATO, BE-ja, sigurisht ne jemi të fundit kanë përshtypjen në rahat. Jo, sigurisht që bashkimi bën fuqinë. Dhe nuk është ajo që gjithçka pas ka mbetur në dorën e Shqipërisë. Por kjo më këtu është janë aktorët të cilët duhet të veprojnë të kooperojnë brenda për brenda NATO-s, brenda për brenda Bashkimit Evropian. Dhe sepse ka pas dhe kontestime nga ana e Francës. Franca për shembull është disponuar, është e prirur që Ukraina të furnizohet me municione të Bashkimit Evropian. Pra, jo sepse ka dhe shumë sa si municione që janë marrë nga vendet e treta dhe vazhdojnë që të merren për të përballuar dhe për të furnizuar ushtrinë. Po pse është kundër Franca? Ukrainës. Ajo do që të rritë kapacitetet dhe do që të që në fund të aparatit në Europë, në shkojnë në që t'jepën, është gjithka... Nda ju pyre dhe pak më parë, si do të funksionoj. Pra gjithka që lidur me ekonominë. Dhe unë e thash që, dhe përsëri së përsëri, pra që gritja e industrisë ushtarake, ose rinjave e saj, në vendin tonë, në përmjet firma, në rasi konkret të Ukrajinës, por përveç firmave të Ukrajinës, ka dhe firma të shtetet tjera, antare të NATO-s, janë shumë të fuqishme, shumë prestigjose që kemi rasi konkret për shembull të Turqisë, që është një është vendi i katërt për sa i përket prodhimit të Zoti Gjunkshi, me gjasë do të ndajmë biseda të tjera edhe në vijim. Në këtë moment ju falenderoj sepse nisi dhe konferenca. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë për shpjegimet tuaja. Faleminderit ju. Faleminderit.